Rikthehemi të flasim pak për këtë zhvillim të fundit në Malin e Zi. Nuk do kemi më Abazovicin që konsideron edhe Ramën si babat kombit, o gigant, o lider, o hero, o yll. Gjok Dukaj dhe Ismet Kalaba janë me ne, të dy janë kolegë nga Mali i Zi. Mirëmëngjes të dyve, mirëserdhet. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes i prirë në studio të të gjithë shikuesit e televizionit tuaj. Tani, ta fillojmë me një pyetje thjeshtë, në fakt. Qeveria re e Malit Zi, sa i takon të drejtave dhe pushtetit të shqiptarve në nivel përfaqësues? A është lajmi mirë apo lajmi më i keq apo neutral në raport me atë që kishim dhe konfigurimin e mëhershëm? Fillojmë me zotin Dukaj, më pas Kallaba. On vetë formimi i qeverisë pas pothuajse gati 5 muaj të plot nga bajtja e zgjedhjeve parlamentare këtu në Malin e Zi, në 19 qershor, është do të përshëndet pra vetë formimin e pushtetit ekzekutiv, se sa është lajm i mirë apo i keq për popullatën shqiptare këtu në Malin e Zi, atë do ta dëshmoj koha. Mirë po, kështu fillimisht të them se duke marrë parasysh përbërjen e shumicës së re parlamentare këtu në Malin e Zi, ka vend për droje, ka vend për brengosje, ka vend ndoshta edhe për shqetësime duke marrë parasysh veprimtarinë politike të disa strukturave të cilat e përbëjnë shumicën e re parlamentare. Mirë po, në anën tjetër, nëse marrim parasysh në nënshkrimin e një marrëveshjeje të cilën e kanë firmosur edhe përfaqësuesit e partive shqiptare këtu, pra të cilat janë të përfaqësuara në parlamentin e Malit të Zi, pra nëse i referohemi për mbajtjes e kësaj marrëveshjeje, atëherë ndoshta duhet edhe të besojmë pak se do të ketë një mbarvajtje ashtu ndoshta edhe të dëshirueshme në të ardhmen nga puna e qeverisë, pra pushtetit ekzekutiv këtu në Malin e Zi. Duke marrë parasysh se Mali i Zi tashmë një kohë të gjatë ndodhet në një krizë mjaft të thellë institucionale dhe tashmë është koha për zgjidhjen e atij ngërçit për atë asaj krize dhe të besojmë se nëse Mali i Zi dëshiron të vazhdoj rrugtimin e metej drejt integrimeve në Bashkimin Evropian, atëherë edhe konstituentët, pra ata që përbëjnë shumicën e re parlamentare, do të duhet ti përmbahen asaj marrëveshje të nënshkruar. Kallaba? Unë mendoj që qeveria e re e Malit të Zi është vazhdimësi e dy qeverive të mëparshme, pra mendoj që do të vazhdoj kriza politike e cila vazhdon që nga 30 gushti vitit 2020, këto forca politike kanë ardhur në pushtet. Ne kemi për 3 vite ne kemi ndryshimin e 3 qeverive, duhet kemi parasysh pra që edhe qeveria më parshme ka qëndruar më tepër në mandat teknik se sa në mandatin e saj ligjor, ashtu që mendoj që edhe kjo qeveri duke pas parasysh edhe vetë kabinetin qeveritar i cili jo vetëm që përbëhet nga forcat shumë të politike, por edhe është kabineti më i madh qeveritar në historinë e shumë partiaksis apo sistemit politik shumë partiak në Malti me plot 5 vendskryeministra dhe me plot 19 ministra, duke pas parasysh që Mali i Zi është një shtet i vogël me vetëm 620.000 banor, mendoj që kjo qeveri është më tepër edhe koalicioni i qeverisë është një farë mënyrë plotësimi atyre dëshirave dhe i kërkesave të partive politike se sa i një programi real të qeverisë së re. Dhe duke pas parasysh edhe shumë faktor të tjerë, duke pas parasysh edhe faktin që qeveria përbëhet nga forca politike që i përkasin rrymave të ndryshme dhe orientimeve të ndryshme politike, unë mendoj që kjo qeveri nuk do të ketë jetë gjatësi dhe unë mendoj që shpejt do të vijë deri te kundërthanjet dhe kundërshtimet e ndryshme ndërmjet atyre faktorëve politikë të cilët e përbëjnë qeverinë e re. Zoti Dukaj, në fakt, kolegu juaj, zoti Kallabaj, nuk e di nëse e kemi zotin Dukaj. Megjithatë, okay, zoti Kallabaj, qëndrojmë tek ju.
Se folët për disa kundërshti që ka pasur në fakt, edhe gjatë tyre ditve pasi është formuar kjo qeveri, kryesisht nga qytetarët, cilët kanë protestuar kundër kryetarit të ri të parlamentit Andrija Mandish, i cili është cilësuar edhe si besnik i presidentit rus Vladimir Putin. Cili ka qenë reagimi i qytetarëve? Një reagim konkret nëse ju keni diçka për të përcjellë? O, domethënë Partia Demokratike e Socialistëve i shpresidentit Djukanovic që mbështetur nga disa organizata jo qeveritare, para kanë organizuar një protest në shenjë mos pajtimit lidhur me zgjidhjet më të reja nga shumica e re parlamentare këtu në Maltëzi, para siç dihet Partia Presidenti Djukanovic pothuajse 30 vjet të plota ka ishte shtylla kryesore e pushtetit dhe barce e pushtetit këtu në Maltëzi. Kuptohet se qytetarët kanë të drejtë të protestojnë në çdo rast dhe kanë arsyet e veta. Mirë po, duhet menduar pak se çfarë mund të prodhojnë reagimet e atilla të qytetarëve, por dhe të subjekteve politike. Pra, ata që kanë patur rastin, kemi patur rastin të përcjellim seancën parlamentare me rastin e konsultimit të shumicës së re parlamentare të zgjedhjes së qeverisë, së re, pra kemi përcjellur dhe jemi bindur se Partia Demokratike e Socialistëve pra nuk e ka ndryshuar atë retorikën e vetë opozitës së më parshme këtu në Maltëzi. Mirë po, si që është ashtë edhe pak më parë, ne kemi të drejtë të besojmë se ndoshta do të ketë edhe veprimet të duhura në veprimtarinë e mëtejme të udhëheqjes, pra edhe të qeverisë edhe të parlamentit në Maltëzi. Besoj dhe duhet të mendoj se tashme edhe ato partit proserbe të cilat kanë një veprimtari të gjatë në vijen e politikës zyrtare serbe, pra këtu në Maltëzi, të besojmë pak se ndoshta edhe janë bindur dhe e kanë hetuar se duhet të ndryshojnë diçka në veprimtarinë e tyre politike nëse ja duan të mirën në radhë të parë këtu Malit të Zi, sepse të gjitha raportet nga Brukseli, pra lidhur me rrugtimin e Malit të Zi, sidomos gjatë këtyre 3 viteve të fundit, kanë konstatuar se ka një ngecje të theksuar në realizimin e reformave këtu në Maltëzi dhe në atë që janë përmbushja e standardeve, pra kushteve të kërkuara nga Brukseli, nëse Mali i Zi sinqerisht dhe vërtet dëshiron të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Ndërkohë për ju zonë Kallamba kam përshtypjen nuk është e njëjta situatë apo këndvështrimi është i ngjashëm? Jo, unë mendoj. Është për Kallabën fjala se Pashi kishte një koment që në fillim zoti Dukaj nëse më lejoni. Po Kallabën. Unë mendoj që është drejtë qytetarëve që të protestojnë dhe kuptohet që qytetarët e Malit Zi kanë protestuar në radhë të parë kundër zgjedhjes së kryetarit të ri të kuvendit të Malit të Zi Andrija Mandić, i cili ashtu siç e theksuat edhe ju në kronikën tuaj para lajmëruese, është një person kontravers, është një person problematik, është një person i cili e kaluar aty, pra e bën të padenjë për postin në të cilin ai u zgjedhur. Duhet kemi parasysh që në vitin 2016 ai është pra ka qenë ose është akuzuar për grushtet në kohën e zgjedhjeve parlamentare në vitin 2016, është akuzuar për grushtet ndaj Malit të Zi dhe për përzirje bashkë me përfaqësues të agjenturave serbe dhe ruse, po ashtu në qoftë se kemi parasysh faktin që në Maltëzi ju e dini që nuk lejohet, besoj e dini që në Maltëzi nuk lejohet dy shtetësia dhe ne kemi një kryetar kuvendi i cili ka dhe shtetësinë e Serbisë, për posë kësaj kemi një kryetar të kuvendit i cili e mohon genocidin në Srebrenicë, nesër me siguri do të mohoj edhe genocidin që ka bërë Serbia në Kosovë, edhe krimet që ka bërë Serbia në Kosovë, të cilat ai edhe më herët i ka theksuar, që ose kemi një kryetar kuvendi i cili e mohon pavarësinë e Kosovës edhe i cili ka deklaruar, unë nuk besoj që një person mund të ndryshoj brenda natë dhe të thot që deri tani kam qenë kë dhe prej sot jam
jam një person tjetër, pra gjitha këto, dhe duhet të kësoj edhe diçka tjetër, që mendoj që qeveri edhe marveshja e koalicionit ka brenda saj, ka një hilet madhe, sepse nga njëra anë thuhet që koalicionit të cilin e përfaqëson Andrija Mandiq nuk është pjesë, zyrtarisht nuk është pjesë e qeverisë së re, dhe ajo do të bëhet zyrtarisht, do të bëhet tek pas një viti, ndërkohë që kë koalicion ka 20% të posteve, jo në nivele ministrore, por në nivele të dyta dhe nivele të treta, dhe ka kryetarin e kuvendit. Duhet keni parasysh edhe një gjë që për dallim nga demokracitë perëndimore, ku kryetari i kuvendit është thjesht vetëm një quhet speaker, ku ka një rëndësi shumë të madhe. Ne kemi një përvojë të keqe, kemi pasur një përvojë të keqe edhe me drejtimin e kuvendit të Malit të Zi edhe të kaluarën. Se njëri ndër përfaqësuesit e këtij koalicioni, pra i cili ka qenë nën kryetari i kuvendit të Malit të Zi, pra nuk e ka thirrur pavarësisht kryetarit ka pas edhe sigurisht të ancët e kuvendit, ai pra nuk e ka thirrur për një kohë të gjatë, nuk e ka thirrur pra të ancën e kuvendit. Unë mendoj që zgjedhja e Mandiqit në krye të kuvendit të Malit të Zi sigurisht që është nuk do të ndikoj në mënyrë pozitive, nuk do të ndikoj mirë për vetë Malin e Zi në radhë të parë, për të ardhmen e Malit të Zi, por sidomos në proceset eurointegruese të Malit të Zi. Ndërkohë në rajon zoti Dukaj, i cili pritet të jetë ndikimi i këtij koalicioni pro-serbe dhe pro-europiana. Që është pak paradoks termash, po hajtë për e pranojmë. Të zhita të fakte që i ceku miku im, zotri Kalaba, që ndrojnë saj për këtë edhe krye parlamentarit të posa zgjedhur, edhe veprimtarisë politike të strukturët të cilën ai e përfaqëson, mirë po si që thashë edhe pak me parë, ne nuk kemi përvojë të për pozitive me respektimin e marveshjeve këtu, jo vetëm në Malë të Zi, por edhe në vendet e rajonit të përgjithësi. Mirë, po nëse i referohemi njërës prej pikave të marveshje të nënshkruar nga përbërësit e shumicës parlamentare që ka të bëj me zhvillimin e metim të mardhenjeve të Malit të Zi me të gjitha ato vende, ato shtetet të cilat i ka njohur Mali i Zi. Atër nëse mos respektimi pra i kësaj pikë dhe pikave tjera të marveshjes, atër me sigurisë të ketë pasoja për krejt Malin e Zi. Sa i përket atëj se si do të reflektohet kjo edhe në politikën rajonale, kuptohet se nëse Bashkimi Evropian, më në fund, do të kuptoj dhe do t'i referohet asaj se cila është mënyra dhe rruga e pengimit, respektivisht të ndalimit, të ndikimit prorus në vendet e rajonit, atër vetë Bashkimi Evropian duhet të jetë disi, mendoj unë, me duar zërë, me duar lëshuar shtu, me duar dhenë, sa i përket antarësimit të vendeve të rajonit në Bashkimin Evropian. Mendoj se kjo duhet të reflektoj pra në vetë qasjen e Bashkimit Evropian ndaj vendeve të rajonit. Sepse ne jemi dëshmitar të gjithë këtyre rrjedhave të viteve të fundit dhe viteve të mëparshme këtu në vendet të rajonit, se kush është seriosisht dhe sinqerisht për antarësinë në Bashkimin Evropian, pra drejt reformave, drejt marrëdhënieve të mira fqinësore, drejt zhvillimit dhe ekonomike tjera, dhe këtë më në fund mendoj se Bashkimi Evropian duhet të ketë qasje më, si që thash, kështu figurativisht, të jetë me dorë dhenë, me dorë gjerë, kështu, nda i vendeve të rajonit sa i përket antarësimit të tyre në Bashkimin Evropian. E qartë. Dhe akord, ndërkohë komendin fundit të zoti Kalaba, shqiptarë do t'jenë më të fort apo më të dobët në imputin e tyre në qeverinë e Malit Zi? Në qovë se ju referohemi numrave dhe në qovë se ju referohemi posteve që kanë fituar, sigurisht që kjo do të thotë që shqiptarët do t'jenë më të fort, se të është hera a parë që ne kemi një zëvendëskryeminister nga partitë politike shqiptare, dhe i cili një kosisht është edhe ministër i zhvillimit ekonomik, dhe kemi edhe dy ministrat e tjerë, të cilët pra kanë qenë edhe më herët ministra dhe vazhdojnë që të
bajnë postet e tyre dhe në qoftë se ju referohemi shifra apo numrave, që do të thotë që shqiptarët do të jenë më të fuqishëm. Megjithatë, un mendoj që nuk do të kemi ndonjë ndryshim sa i përket pra pozitës së shqiptarëve dhe sa i përket ndikimit politik të shqiptarëve. Un mendoj që në këtë përbërje të qeverisë së Malit të Zi, shqiptarët janë të pafuqishëm të ndikojnë në proceset në Malin e Zi. Un nuk jam dakord me atë që është thënë nga një herë ose qoftë edhe nga mediat apo nga vetë përfaqësuesit politik shqiptar të cilët për të arsituar të vendim të tyre për pjesëmarrjen e qeverisë kanë thënë që i kanë detyruar serbët që të njohin Kosovën e tjerë. Un mendoj që diçka e tillë nuk qëndron. Dua të them që para disa ditësh, jo më larg se para disa ditësh, ne kemi pasur një rast shumë po quaj flagrant, po quaj ku ministri i drejtësisë nuk ka pranuar që ta ekstradoj Kosovën pra një të akuzuar për krime lufte dhe pavarësisht që policia ka arrestuar edhe gjykata ka dhënë pra pëlqimin për arrestimin dhe ministri i drejtësisë pra bëhet fjalë për qeverinë e kaluar në mandat teknik të kryeministrit Dritan Abazović nuk ka lejuar dhe duke u rikthyer asaj pyetjes tuaj të mëparshme që thotë që çfarë ndikimi do të ketë në zhvillimet në rajon, unë mendoj që rastet e tilla do të ketë edhe në të ardhmen dhe ne do të ballafaqohemi me rastet e tilla kur thjesht pavarësisht programit që thuhet që është pro-evropian dhe pavarësisht programit të qinësisë së mirë e tjerë, por do të kemi raste kur do të varet shumë nga vullneti politik i një ministri, do të varet shumë nga ajo se nga cila parti politike vjen në qoftë do të pra do të veproj sipas marrëveshjeve ndërkombëtare apo pra do të veproj ashtu siç don ai vetë në vullnetin e lirë. Pra unë mendoj që forca politike e shqiptarëve në këtë përbërje të qeverisë nuk ndryshon edhe mendoj që edhe sa i përket pozitës së shqiptarëve nuk do të ketë ndonjë ndikim pozitiv pakte në të ardhmen e afër. E qartë, dakord, mbetet për të parë gjithçka dhe sigurisht do të ritakohemi dhe të vazhdojmë të kemi një sy edhe tek vëllezrit tan për te kufirit të Muriçanit, ai na pëlqen edhe Muriçani marron punë më shpejt. Të qoftë faleminderit shumë për kohën, ju përshëndesim. Ju falenderojmë. Faleminderit ju. Tashi, përshëndetje, gjithë të mirat. E vëllim këtu mi të dashur këtë pjesë të parë të kafe shetër, rikthehemi pas pak, ndërkohë Ola ka nevojë të pushoj, besoj këtu. Po, sigurisht edhe unë, edhe ti Flavia se do kthehesh me telefonata për pak. Kam dhe doktorin, po mirë telefonatat. Pas pak. Pas pak në 06